nuk ka të bëjë vetëm me faktorin humbje. Ka të bëjë me shumë faktorë të tjerë, të cilat ne e dim shumë mirë se si ka rrjedhur historia pas pushtetit të Partisë Demokratike. Pra, dua të flas për zgjedhjet e fundit, për cilat unë me bindjen e plot ju bashkova nismës së doktor Sali Berishës, liderit historik të Partisë Demokratike, liderit i cili deri më sot ka përbashkuar demokratët dhe ka sjell Partinë Demokratike në fitore. Në këtë moment, kur ne flasim, ne kemi kaluar zgjedhjet të cilat ne gati-gati e kishim të ditur se si do të ishte rrjedha. Personalisht, duke e njohur shumë mirë PR-in, duke e njohur shumë mirë mënyrën e komunikimit të kundërshtarit politik, që në momentin e parë, kur Edi Rama filloi të bënte fushat me muzikë Tallava dhe me një poster, unë aty kuptova se ai ka vënë të gjithë makinerinë në shërbim që zgjedhjet të vidheshin. Pra kjo ishte një gjë e ditur. Sepse nuk mund të shti të vish në pushtet. Edhe pse ishte premtuar nga liderët e koalicionit dhe madje edhe nga të gjithë përfaqësuesit e opozitës që nuk do të ketë asnjë shans për të vjedhur zgjedhjet, kemi marrë gjitha masat për të mbrojtur etj. Por ai sa mundi koalicioni bashkëfitojmë, pra ai sa mundi bëri të pamundurën për të mbrojtur votën e shqiptarëve. Por, ndërkohë, më parë, çdo gjë ishte bërë gati. Pra, dihej që pushteti do të mobilizonte të gjithë makinerinë, jo në fushat, jo në 3 mujorshin e fundit, asnjë 6 mujorshin e fundit. Ata janë çdo ditë në fushat për të manipuluar votën.